Edhe pse 20 vite më parë, përjetimi i tmerrshëm i sulmeve të 11 shtatorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është i gjallë. A ditë e gjithë bota u trondit nga sulmi terroriste që lanë të vdekur rreth 3.000 vetë, nga të cilët edhe 3 Malësor, Simon Vukaj, Rok Camaj dhe Monxhon Balaj. Për herë të parë në organizimin e komunës së Tuzit u përkujtuan bashkëvendasit tanë të cilët humben jetën në këtë sulme. Në këtë orë përkujtimore, për këtë ngjarje të tmerrshme, folën kryetari i komunës së Tuzit, Nik Gjeloshaj, i cili njoftoi edhe fillimin e procedurës për vendosjen e gurit memorial për shqiptar amerikanët që humben jetën. Prezent ishte edhe zëvendës ambasadori i ambasadës së Amerikës në Maltezi, Chris Camber, familjar të viktimave, përfaqësues nga ambasada e Republikës së Shqipërisë në Maltezi, krerë fetar dhe disa qytetarë të Malësisë. Zonja dhe zotrinj, ju lutem të ngriheni në këmbë për 1 minutë heshtje në nder të viktimave nga sulmi terrorist i 11 shtatorit të vitit 2001. Lavdi, qysh në fillim të shekullit 20, në mendjen dhe zemrën e malësorëve shqiptari ishte krijuar një bindje e mirë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mërgimi i malësorëve në Amerikë në fillim të shekullit 20 ishte tepër i vogël. Numri i malësorëve që ishin bashkëngjitur grupeve malazeze për në Shtetet e Bashkuara mund të numërohej në gishta. Pas më shumë se një dekadë në Amerikë, malësorët ishin kthyer në vendlindjen e tyre. Ndonjëri nga ata kishte kursyer pak dollar nga fitimet. Ata nuk sollën ndonjë pasuri të dukshme në Malësi, por ata sollën lajmin e mirë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata flisnin mirë për Amerikën. Pasi ishin kthyer në vendlindjen e tyre, ata ishin bërë misionar të mirëqenies dhe demokracisë amerikane. Kështu fillon një artikull i gazetarit të njohur të Zënit të Amerikës në gjuhën shqipe, tashmë në pension, zotëri Gjon Lekaj. Për këta njerëz e shumë shqiptarë të tjerë nga mali i zi e gjetiu, Amerika do të çndrojë në dheun e tyre për të cilin ata do të kontribuonin në çdo aspekt, duke sakrifikuar edhe vetë jetën e tyre. I nderuari kryetari i komunës Tuzit, zoti Nik Gjeloshaj, i nderuari zëvendës ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shkëlqësia juaj, zoti Chris Camber, e nderuara zëvendës ambasadore e Republikës së Shqipërisë, shkëlqësia juaj, zonja Ermira Braho, të nderuar përfaqësues të klerit, pater Mirash Marinaj, të nderuar familjar Gjon Balaj, Vukaj dhe Camaj, zonja dhe zotrin. Komuna e Tuzit në kuadër të zyres për bashkëpunimin në diaspor, për këtë vit, për herë të parë, shënon përkujtimin e sulmit të 11 shtatorit, ku humben jetën afër 3.000 njerëz të pafajshëm, në mesin e cilëve ishin edhe 3 bashkëvendasit tonë, gjithësisht Simon Vukaj, Rok Camaj dhe Monxhon Balaj. Ky sulm tronditi i mbar botën. Ishte një sulm që preku themelet e demokracisë, ku viktimat ishin civil, njerëz familjar të cilët u sulmuan në vendin e punës në një ditë të zakonshme shtatori, pa pasur asnjë mundësi për të mbrojtur. Sot, pas 20 vitesh jemi mbledhur për t'i kujtuar 3 viktimat nga Malësia, për t'i treguar botës se ne nuk harrojmë. Kujtimi për 3 të rënët do të jetë i përjetshëm si për ne këtu, ashtu edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mërgata jonë është një ure fort lidhëse mes dy popujve që miqësinë e kanë filluar dekada më e parë, e sidomos prej mbështetjes jetike që presidenti 28 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotëri Woodrow Wilson, i dha kombit tonë. Shqiptarët e kanë dëshmuar lidhjen e fortë që kanë me Amerikën. E kur themi shqiptarët, fjala është për një popull multikonfesional që fare mirë, fjala shqiptar mund të kuptohet edhe si tolerancë, bashkëjetese fetare, por me një kuptim me të thellë etimologjik të fjalës. Kujtimi i bijve tonë është një detyrë morale e njerëzore, e që prej sot është edhe 20 vjetori, do të bëhet një ritual i përvitshëm. Zonja dhe zotëri, i nderuari zëvendës ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shkëlqësia juaj, zoti Chris Camber, e nderuar zëvendës ambasador e Republikës së Shqipërisë, zonja Braho, të nderuar përfaqësues të klerit, të nderuar familjar të rënëve, zonja dhe zotëri. Jemi mbledhur për të shënuar e kujtuar 20 vjetorin e sulmeve terroriste të 11 shtatorit, ku në mesin e 3.000 jetëve të humbura
u gjendën edhe 3 malësorë të ndeshëm e familjar të përkushtuar. Ky sulm tronditi gjithë botën demokratike, të gjitha raset, kombet e të gjithë religionet, sepse ishte diçka që bota nuk e kishte përjetuar asnjëherë. Ashtu si 3 bijtë e Malësisë përfunduan edhe 3.000 njerëz të tjerë të pafajshëm të cilët ishin në vendin e punës dhe duke kryer obligimet e përditshme. Si kryetari i komunës së Tuzit, por edhe si bashkëvendas i juaj, bashkëndije me familjarë të cilët në këtë datë para 20 vitesh humbën të dashurit e tyre. Me shenjë kuptimi dhe respekti ndaj tyre, kjo datë do të shënohet në mënyrë institucionale nga ana e komunës së Tuzit, andaj duhet t'ju lajmëroj se kemi filluar procedurat ligjore për vendosjen e gurit memorial në nder të 3 viktimave, por edhe të sulmeve ndaj atleut të dytë të shqiptarëve, pra Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Simon Dedvukaj, Mon Xhonbalaj e Rok Camaj janë 3 martirë të Amerikës, por njëkohësisht janë edhe 3 martirë e Malësisë. Mërgata jonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tashmë është e njohur për të gjithë, se dashurinë dhe patriotizmin të cilën e kanë treguar dhe tregojnë ndaj velindjes së tyre, me po të njëjtën forcë e dëshmojnë edhe ndaj Shteteve Bashkuara të Amerikës. I përjetshëm qoftë kujtimi për Simon Dedvukaj, Mon Xhonbalaj, Rok Camaj dhe të gjithë viktimat e pafajshme të 11 shtatorit. Good evening. First, I would like to share the regrets of my ambassador, Ambassador Reinke, who would very much like to be here with you all tonight, but she's out of country at the moment. So I will say instead that it's my honor and privileged to be here with the Tuzit community today as we remember everyone affected by the tragic events of September 11th, 2001. And as we mark the 20th anniversary of the most deadly attack on American soil. While our memories fade with the passing of years, most of us will never forget exactly what we were doing and where we were when we learned about the events of that day. I myself was working at the U.S. Embassy in Brasilia, Brazil, when a colleague burst into the room and told us to turn on the television. Like many around the world, we looked first at surprise at what appeared to be a terrible accident. Our disbelief then turned to shock and horror after the second plane struck, and we realized that our country was under attack. Memories fade, but in addition to disbelief and shock, many Americans were also filled that day with a resolve that we would pull together, and together we would confront with like-minded allies those who were responsible for these attacks. Over the following 20 years, the U.S. and her allies dismantled and rendered Al-Qaeda ineffective. There has been no Al-Qaeda attack on the U.S. soil in the past 20 years. The infamous leader and the architect of the 9/11 attacks, Osama bin Laden, is dead. By gathering here today, we honor the memories of those Americans and citizens from 61 countries from around the world who perished on September 11th, 2001. We remember the 3 members of your community who were lost on that terrible day. We also honor the first responders, the law enforcement officials, who heroically raced not away from the front lines, but toward the front lines that day to help with the disaster, to keep the rest of us safe. We honor the heroism that we've seen in the recent days in Afghanistan, where there's been organized the evacuation of 124,000 people in one of the most massive and diplomatic undertakings in our nation's history. Finally, we honor those Americans, allies, and friends who have not yet managed to depart from Afghanistan. In the United States, September 11th is now commemorated as Patriot Day. It's a national day of service and remembrance. Americans from across the country are called to volunteer in their local communities in tribute to all those that we lost as a result of this terrorist attack.
For me, this is fitting and very American, a very American way to pay tribute to the memories of those that we lost on September 11th. It is a statement that unity, community, and charity will always triumph over hate, violence, and division. It's in this spirit that we should all seek to live up to these values, both for the memory of the friends we've lost, as well as those that they've left behind. While we are here today to mark the tragic events of 20 years ago, we are also thankful for the deep ties the Tuzit community and the United States share. It is those ties that bind us together, both in good times and in bad times. May our friendship continue to grow stronger in the months and the years ahead. I nderuar kryetar I komunës së Tuzit, zotëri Nik Gjeloshaj, I nderuar shef I zyrës për diasporë, zotëri Mark Lutzgjonaj, të nderuar përfaqësues e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Republikës së Shqipërisë dhe të Republikës së Kosovës, të nderuar përfaqësues të konfesioneve, të nderuar të pranishëm. Me 19 shtator të vitit 2001, migja I babit tim, Mëngjë Mbalaj, u gjet në mesin e atyre që sot quhen martirët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo humbje për familjen e tij dhe për ne ishte e madhe dhe për ta kujtuar përjetësisht atë në vitin 2002, kur unë linda, babai im dha edhe mua të njëjtin emër, pra Mëngjë Mbalaj. Në emër të familjes së Mëngjë Mbalaj, dua të falenderoj komunën e Tuzit, e cila është edhe komuna e parë në Maltëzi, që shënon një orë të tirë përkujtimore, sepse edhe Mëngjë Mbalaj është Malësor, ashtu si dy të renët të tjerë. I përjesëm qoftë kujtimi I tyre, se së bashku me familjarin ton atë ditë humbën jetën tragjikisht. Të nderuar të pranishëm, zoti kryetar Nik Gjeloshaj, zëvendës ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Podgoricë dhe zëvendës ambasadorja shtetit Am, pra shteti shqiptar, gjithë ju tjerë të pranishëm. Unë nuk kam bërë ndonjë para përgatitje për këtë rast, mirë po jam I lumtur që edhe mund të them që komuna e Tuzit, e cila për herë të parë po organizon një gjë të tillë, ishte mungesë e shumë kohëve. Dhe kjo tregon se çrëndësi ka pas kjo veçëverisje edhe për ne malësorët e Malësisë. Se po s'kishte qenë kjo komunë me siguri, përveç të familjarë të një pjesë tjetër, ata martirë do të kishin shkuar në harresë. Ndoshta në një moment caktuar si ç'është kjo ditë, kishte krijuar ndonjë dhimbje të njerëzit, mirë po ata që nuk kanë kushti për kujtojë, ata shkojnë në harresë. Tani kjo ngjarje e cila ka trondit gjithë botën demokratike dhe civilizuar, ka ndodhur para 20 viteve, mirë po kjo ngjarje do të analizohet dhe do studiohet me shekuj, sepse është e çuditshme se si mund djalli mund të prodhojnë mendje të cilat prodhojnë ato lloj tragjedish familjare, sepse aty nuk kanë qenë të vdekur vetëm afër 3.000 personash, por pothuajse të vdekur kanë qenë edhe familjarët e tyre. Sepse jeta pas humbjes që kanë pa familjarët nuk mund të jetë e njëjtë asnjëherë më. Rok Camaj është vërtet djalë jashtë, po vllau, se slavë të thonë vllau nga Axha na e largojmë pak kushërin djalë jashtë, se e çojmë pak më larg, por ka qenë edhe vllau im. Ka qenë një njeri familjar I cili ka punuar një kohë shumë të gjatë në atë ndërtesë për të siguruar jetën e familjes. Ka qenë një malësor, si e njohim sidomos ata që jetojnë në New York edhe tjerë, mund të them një trim I madh I njohur në Amerikë si mariman nga ose zogu I qiellit. Aq guzim ka pas me bën punë aq të rrezikshme. Aty nën kuptohet se s'ka qenë vetëm Roku, por kanë qenë afër 3.000 vetë se ne na dhim zemra mas fortit për këta 3 malësorë tanë. Sidomos për Simonin, I cili është larguar në moshë para kohët, nën kuptohet se na
jetra ka kojshin e parë vdekjen, por ai është larguar shumë para kohësh edhe për të nënën kuptohet se dhimi është më e madhja. Na si malësorë, si shqiptarë, i kemi përkrahë dhe do t'i përkrahim gjithmonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ata e kanë ruajtur edhe ekzistencën tonë, se sikur mos kishin qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos presidenti Wilson, pikpyetja do të kishte Shqipni ose shqiptarë, ose do t'ishim na sot e të kishim drejtën me folë për bitë tanë. Nuk po vazhdojmë atej, por edhe njëherë në ngushëllime për gjithë ata që kanë humbë të afërmit e vetë, e ju faleminderit për pjesëmarrje në këtë ditë dhimbshme, por e obligueshme me i përkujtua. I nderumi kryetar Nik Gjeloshaj, zëvendës ambasadori i Shtetit Bashkuar në Malëzi, zëvendës ambasadori e Shtetit Shqiptar në Podgoricë, i nderumi zotni Marinaj, gjithë pranishmit, më lejoni të falënderoj në emër të familjes, në emër të 3 martirëve shqiptar në kullat binake, edhe në emër të 3.000 amerikanëve që kanë metë prej 61 shtetit. Tragedia e New Yorkut ka i herë është këshyret në 2 drejtime. Thumë në malësort mos u ma keq. Si kur ajo e keqe të kite nullë 6 sahat ma vonë, prej Mitrovicët në Konispol e prej Tivarit në Manastir, ndoshta kishin nullë 400 shqiptarë që kanë punuar në atë ndërtesa. Edhe me siguri ma shumë, njerës ishin kanë 6 orë ma vonë. Na, camajt, gjënbalajt dhe dvukajt e kem paguar çmimin, por ishte kanë katastrofë shqiptare, si kur ti të nulla jot njajtë në ditë 6 orë ma vonë. Nuk duhet u paj, duhet ju falënderoj për respekt, për mirë kuptim, në qoftë se në i gjanë është ban halë blishua, menoj që e gjejmë kuptimin, Zotë ju majtë më shnet gjillëvet, i përjetëshëm qoftë kujtimi i tynet, të të pritën të qetë në jetën e pasosnë. Zoni dhe zotrin, falënderit për prezencën tuaj, ju luste bashkangjitjen e një koktejl e përgatitur për ju në oborën e komunës së Tuzit, ku dhe do të shfaqet flamuri amerikan, së bashku me emrat me fotografit e 3 reneve në kullat binjake, lavdi të reneve dhe miru takofshim. Falënderit shumë, zoti zëvendës ambasador, që na keni respektuar dhe jeni bashkë me ne sot. Thank you very much, sir.